E tani mi që është ku atë kuptojmë se qka është aplikacioni Allright. Shfarë na hynë punë dhe si funksionon kjo aplikacion. Tash më iri në tregun tonë. Kam derin të knasin që për të na spjeguar këtë aplikacion dhe për të na japur detaje rreth asaj se si do të shfrytëzohet dhe benefiteve që mund të kemi nga ai. Të kemi Kaltrinën? E thash Kaltrinën? E po, më kujtua dikush tjetër. Të kemi Arta Ismailin e cila do të na sqaroj gjithçka rreth këtij aplikacioni. Arta, faleminderit shumë që jesat me ne. Faleminderit për ftesën. Mirë, çka është Allright? Me qenë se është një koncept krejtësisht i ri, shumë e kam pas problem me kuptu se qka është Allright. Allright është një aplikacion i telefonave mobil, i cili shfrytëzohet për ndarjen e shpenzimeve të udhëtimit. Për shembull, në qoftë se shumë shpesh më ka ndodhë mua dhe besoj edhe juve që keni shku në ndonjë vend dhe keni pas 3 apo 4 vendet lira në vetur, edhe tashmë Allright mundeni, do më thonë Allright shërben si ju lidhëse në mes të vëzitësve dhe pasagjerave, ku munden ata do më thonë më konektu edhe në këtë mënyrë me thjesht me marrë ata pasagjerat cilë të në të interesum për me nda kostën e udhëtimeve me ju. Që do të thotë nëse unë nisem marrë një taksi nga Dardania për të ardhëm në një Senjesh, mundem me komuniku me dikën që t'i përgjysmoj çmimin, apo? E kemi edhe këtë opcion për të tashët kërë të spjegoj aplikacionin mundin e me po, e kemi një kontrat si kontraktus të tretë edhe me taksi, po allrajderat nuk janë taksi, ata do me thonjë thjesht e ndonë shpenzimet e udhëtimit me dikën. Mirë, do të nga spjegosh si saksi shkani, di që jetoni do të ndihmoj me këtë procedur të spjegimit të aplikacioni. Kjo është ekrani e cili shfaqet kur të downloadohet aplikacioni nga App Store apo Google Store. Spari duhet të downloadohet aplikacioni. Po, dhe për të regjistruar duhet të prekim butonin regjistrohu. Aplikacioni më pas i kërkon disa informacione si që janë emri dhe mbi emri, email adresa, numri telefoni, dëgjinia dhe më pas shtypim butonin kyqo dhe e pranojmë një mesaj, një kod verifikues të cilin e shënojmë dhe kështu bëhemi pjesë të Allrightit. Tash në këtë ekran, më i me spjegu ma detajisht, tek nisja, aplikacioni gjeneron adresën e të cilin ndodhet pasagjeri. Tek destinacioni, mundemi me shënu adresën e të cilin dëshiroj me shku, në qovë se edhim adresën e sakt. Mirë po ndodhë shumë shpesh që nuk edhim adresën e sakt ku dëshirojmë të shkoj me emër, pra ndaj mundem me shfrytëzu, do me thënë, njërën manualet të kërkimit në hartë. Rrugën se kanë. Po, edhe në këtë njërë e zgjedhim edhe adresën e cilin dëshirojmë të shkojmë. Si që mund të ashojmë, do me thënë këto jënë pikat, se vetë sistemi i gjeneron pikat kërësore rrëth nesh, rrëth adresën të cilin, do me thënë... Identifikon vetë vetë ju? Po, pikat kërësore... Afer që i kemi? Po, afer që i kemi. Ndërsa tek të shpeshta, në këtë ekran mund të ashojmë, do me thënë se këtu mund të i ruajmë adresat në të cilat shkojmë, mund të i ruajmë si adresa favorite. Edhe në këtë mënyrë do me thënë që mësë me pas nevoj me shënu disa her adresën e njej kur shkanë, mundërimi me zgjidhe për atyshet. Mandena shrydzojmë, do me thënë, pasi që shrydzojmë njërën nga këto mënyra, a mund është mundohar vëqë pak të të të... Pasi që shrydzojmë njërën nga këto mënyra të përsaktimit të destinacionit, atëherë mundemi, do me thënë, me shtypë butoni kërko vëzitës. Mirë po, si që shojmë këtu në fund të këti ekrani, kemi tri mundësi. Nëse dëshirojmë që të udhëtojmë me taksi, si pale tretë, kontraktuse, apo dëshirojmë që të ndajmë shpenzimet me dikë, Allright. Me dikën që është në atë rrugë? Po, për shambu në sone tani du me shku deri në pej, se këna me lëshu edhe city to city opcionin. Për shambu në që se du me shku deri në pej, atëherë i kom tri vendet lira në vetur, edhe mu i mendo shpenzimet të udhëtimit për me shku deri në pej. Po, gjitha ta që duan të kenë informata se kush ka vendet lira, duhet pa tjetër të kenë këtë aplikacion të regjistruar në telefon. Po, eksiston edhe aplikacioni për vëzitësa. Edhe gjithë vëzitësa duhet marrë më regjistru të këni. Arsyeja është, pasi që ta spjegoj këtë hap, ju spjegoj edhe arsyen. Gjithashtu mund të shohim edhe Allright Pink. Do më thënë, kjo është një thjesht një produkt tjetër, diçka do më thënë krejt e re, se tash e kena mundësin që vëzitësët femra munden me gjithë vetëm pasagjere femra. Shumë. Mundem e vazhdo në ekranin tjetër.
do me thënë dhe kështu e shtypin butonin kërkove zetës. Kërkesa jonë për këtë vëzitje jo shkon vëzitësave të cilët janë të interesu me ndash benzimet e udhëtimet. Kështu do me thënë sistemi e gjeneran ofertat, si shpishojmë tri oferta deri më tani, dhe më pas në këtë ekran mund të shojmë se paraqiten ofertat nga vëzitësit. Mund është mund dalë pak të lutem. A mund është më këthy në atër? Mirë. Përgojmë këto që tjetë sa më e kapshme për shikuesit që t'kemi. Këto do më thonë një në ofertat nga vëzitësit, për shambull, nëse une du më shku dherim pej, une i thëmë që munden i marrë me mu dhe e caktoj një qmim, edhe munden udhëtarë, cili të përdore në lrojtin, me përzgjedh nga oferta. Gjithashtu, si që mundem e pa këtu, mundem të shojmë edhe foton e veturës edhe foton e personit. Do më thënë që diçka që rritë sigurin në transport. Sigurisht. Dhe kështu e zgjedhim, do më thënë, ofertën. Dua veqe edhe një gjë të potencial arta, duke qenë se këta njerës që duan të jenë përdorues potencial të këti aplikacioni, duhet vinë në zyret e juaj, apo? Jo... Me që duat të ndalim të ka siguria që e përmendet. Po, vetëm vëzitësit. Vetëm vëzitësit. Po, vetëm ata cilët janë të interesuar të MP si vëzitës. Si vëzitës, okej. Po, duhet të vinë të ne dhe ne i kërkojmë, dhe më thonë, gjitha dokumentacione për kacet cilat janë për ne o temë sigur, edhe gjithashtu, dhe më thonë, duhet më regjistru të ne për arsyet të fotos e vëturës edhe si që mund të ashojmë, dhe me thënë, në këtë ekran, mundemi aplikacioni të jepë mundësin që me pati rrugën cilën e krymë vëzitësit deri të destinacioni jonë. Qka ka pozitive në këtë është se, dhe me thënë, mundemi para alisht në kore ajle se kur është duke ardhur vëzitësit, edhe se shumë shpesh ndodhë që vëzitësa thonë se vi për 10 minuta dhe vënohë gjithësore, edhe është një benefit shumë i madhë, dhe me thënë se mund është me pa në kore ajle. Gjithashtu, mund është nështë me vazhdu, mundem e pa edhe udhëtimin tonë, deri sa prim të destinacioni, e kemi edhe opcionin nëse dëshirojmë të anullojmë, apo edhe me thirë vëzitësin. Me pas që komunikim para fa, se jo. Vëzitësi ka rritur, edhe kjo është një benefit shumë i madhë, se shumë shpesh në ndodhë me dalë edhe me pritë vëzitësi në përshi, apo në përbor, apo në përndë një kohë tjetër keqë. Endo se kemi pasë shumë ofre, se kemi pa. E qka është pozitivë është se tash e kena mundësin, do me thënë, me në ardhë mesajë edhe mandejna mundë me dalë dhe me fillu vëzitjen. A mundë është më këtive që pak të lutëm? Këthevo. Këto ndalë po. Pasi që të përfundoj vëzitja, mundëm e po rrugën nga jemi njësur dhe ku kemi shkuar, qmimin, do më thënë, po, që kemi bërë, do më thënë, darje në shpenzimeve, dhe gjithashtu një tjetër gjë shumë pozitive, apo një benefit për pasagjera është se mund të komentojmë për vëzitësit, si që mund të shumë, do më thënë, aty të komenti, nështë ta mund është me vazhdu. Po, këtu do me thënë i kemi vlerësimin përmes yllave dhe gjithashtu edhe përmes komentit, e qka qenë kjo shumë pozitive, për arsye se gjithë vëzitësit të cilët kanë me marë një rating, një vlerësim negativ, apo edhe komente negative, kanë më ljargu automatikisht nga sistemi. Do me thënë që e rrishë shumë nivelin e vëzitës. Sigurisë, po edhe faktit që konsumatorët, ata që e përdorin këtë gjatë jenë të knaqë me aplikacionë. Po, gjithëse. Mirë, e thamë kretë si do të funksionoj kjo, por më interesant të di është një aplikacion i ri, nuk është që nuk është foljur për të, sepse ka parë shkrimit të ndryshme në media dhe rjetët sociale, si është pritur nga njerëzit arta. Ka interesim? Ka interesim shumë të madhë për aplikacionin, ndërshëta diçka interesim ma shumë se që e kemi prit që ka me pas, po shumë shpesh ndërshta pëse është diçka e rej për kanë të fështit, njërës me kuptu se qka është faktikisht. Mirë po, krijti interesum, mundë më futën dhe faqet tonë në allrightonline.com apo në faqet e Facebook-ut, edhe mundë më në kontaktu në qëfar do kohë me në dërgu mesajë, ka shumë që dërgoj mesajë për me mani formatar atë aplikacionit. Mirë, dhe kur do të mund të... Nëse, mund të dimi kur do të mund të vjetë në jetë, për shumë kur do të mund të shkarkoj edhe të shrucoj këtë aplikacion, sepse është di shka shumë e mirë.
Me qenë se jemi në ato, nëse mu imi qëtë baby step, sa vëtë biznisit. Në apat e parë, po. Êshtë kod, janë, do më thënë, është kryuni një rjetë, mëj me thoni, po, një databaze ma dhe pasagjerave, edhe vëzitëve. Po, besoj që me ko, do më thënë, ka me pas me mira përdorus, se është diçka shumë pozitive. Si për utharët ashtu edhe për vëzitësit. Miro, Arta, po të falenderoj shumë për kohën dhe mundin që erdhët në sqarosh këtë aplikacion. Nëse ka diçka që do duhet të dinim pa tjetër për aplikacionin, mund të shtojmë diçka, por nëse jo, po të falenderoj shumë për kohën. Thjesht, ju bëjfirje gjithve, me përdur aplikacionin se diçka shumë pozitive, edhe kanë me pas shumë benefite, do me thënë, ndështa benefite shumë atë dhe sa mënyra tradicionale transportit. Sigurisht, sa jep një 2 euro, jep një 1 euro. Po edhe për siguri edhe për gjitha tjera. Fajnderit shumë, Arta. Fajnderit gjithashtu. Mirë miq, do të vazhdojmë tutje me bombonin në shkoha që pas gjithë këtyre materialeve, këtyre bisedave, që patëm të relaksohemi me pak muzikë. Vjen Ardi Quni dhe Vesa Smolica me këngën Jena Na.